Nano nuk heq dorë nga luksi, shoqërohet nga truproja dhe drejton bishën luksoze. Ish-kryeministri Fatos Nano gjithmonë ka rënë në sy me makinat e tij luksoze. Edhe tashmë që qëndron jashtë politikës, ai është fotografuar në një nga ditët me shi, teksa hipte në makinë këtu në kryeqytet. Siç mund ta shikoni edhe nga fotot, ish-kryeministri shoqërohet nga një truproj i cili mban çadrën të mos laget dhe shoqëron atë deri tek vendi shoferit. Makina që përdor zoti Nano është një Maserati e cila shihet që hyn tek makinat e shtrenjta. Edhe kur ishte kryeministër, Nano preferonte ta ngiste vet makinën me siguri, mund të jetë një nga pasionet e tij.